për Arvanën. Ubeko, nuk jam duke dëgjuar mirë, besoj që do të kemi pak probleme me internetin, besoj që edhe është lodhur interneti atje. Sa paraqitje i ke pasur nga mëngjesi? Edhe nuk kam përfunduar me kaç, 9 tjetra, 12, 15 deri në 5 mëngjes. Po si do të qoftë, është shumë interesant sepse për nima është një Amerikane nuk ka pas fushat tila po zgjedhje presidenciale kaq offer edhe u pa, sidomos gjithë vëmendja ka qenë në 7 shtetet që janë swing states se qëfar po ndodh aty duhet me fitu Pennsylvania këtu tash edhe shenë pak ma mirë si votojnë votu si Amerikanë se kur je jashtë Amerikës si ki do koncepte ndryshë po kur indëgjën këtu se sa thjeshtë kanë perceptimin apo sa let binden për diçka dhe kam gullë dhe nuk i intereson kur gjë tjetër pa elaboru shpesh se a ka me drejta po nuk e ka, si do qoftë, pa dasht me në nëmblërsu pas të ka. Exit poll ka dalë me disa numra shumë interesant, isha pas qef një ledzu okay. Në padrë i me tash. Thot, Arvara, nuk dua ta huq këto exit pollin, sepse po ke ndërprerje, dhe dua që t'ja pak sekonda regjisë, kot më konfirmojnë nëse mund të vazhdoj me Arbanën sepse nuk duhet t'i huq exit pollet. Exit polli është shumë i rëndësishëm. Apo duhet ta rifreskojmë. Okej, okay, po vazhdojmë Arbana, por në ndërkohë mund të kërkoj që ta rifreskojmë lidhjen sepse nuk duhet t'i huq statistikat që do mi transmetosh. A jetum të gjumë mirë. Po tash është mirë, tash është mirë për momentin. Domethënë 56% të votuesve për Kamala Harris votojnë për aspektet për demokraci. 21% është arsye aborti, 13% është ekonomia, politikat e jashtme vetëm 3%, kurse imigracioni, emigrantët ilegal 2%. Ndërkohë, ta shifë qëfar diskrepanse ka me votusit e republikan. 12% votojnë për demokraci, kur votojnë për Trump, vetëm 6% për abort, për ekonomi 51%, për politikat e jashtme vetëm 4%, kurse për imigracion 20%. Kjo të regon që farë ndasije kanë, edhe sa ofër kanë mri me numra, kështu që po, kjo është dalimi i demokrat dhe republikan, në anën tjetër nga ato vota, para se të dalin këto të fundit që jam duke u numru votat, nga 82 milion votues që nisën me votu aheret, shumica prej tyre është 1% e madhe, jo shumica, është me shkollim me nivel pak më të ulët, vetëm me shkollë të mesme, kështu që edhe tash të gjithë komponentat janë, edukimi, gjinia, raca, gjithçka është, dhe nuk dihet, për shembull shumë mendojnë që hispanikët i votojnë demokratët, jo, është vetëm një pjesë e hispanikëve, varësisht nga cila pjesë e Amerikës Latine. Jo gjithë, dhe më thënë ka Amerikan me ngjyrë që votojnë për Republikan. Mm-hmm. Janë 30% janë hispanik që përbëjnë 15% të votës total, mirë po jo do mësë dërshmërisht të gjithë votojnë. Këtu janë përqëndruar demokratët po ashtu. Nuk e di nëse keni pas fund, mi si do mësë në 2-3 javë të fundit, Trump është fokusu shumë edhe të votusi i ri, mirë po tek djemë, 18-35 vjeqë, ndërkohë që Kamala Harris tek kërësisht e gratë, ka njësë dhe një përshat që pat një reagim të Trump ku ju thanë demokratë grave të familjeve republikane që vota është e fshetë, mund të votoni dhe jo do mësë dëshmërisht bashkërt juaj duhet ta disë për këtë po votoni. Pra, dhe njënë ato pjesë më konservative, pastaj është religioni, që është një, ne edhim se çështja e abortit që parënësie të madhe ka, dhe po shojmë edhe me përqindjen e lartë, kështu që nuk po pritet dash sa pat si e neni ku thot se Trump është pak i irrituar sepse s'mund të është shtirë të kanë të dalin me rezultatet përfundimtare, është ku të pritet pak, kështu që të shohim. Unë jam duke i përcjell, sidomos te këto Pensionani ende janë baraz, kështu që aty o fokusi për shkak të votave elektorale që janë 19, më së shumti nga gjitha shtete tjera. Si që përmendet edhe vota elektorale që jo vota popullore, që edhe fitu që
në anën tjetër Senati edhe dhoma e paqësuesve edhe aty po duket se republikanët janë në pozitë. Po definitivisht është një situatë që nuk tash për tash po më duket që është ende herët të dalim me. Mirë, Arvona, kam një pyetje dhe më intereson shumë fakt opinioni si njohse e kamotshme e politikave edhe këtu edhe atje. Kush e ka menduar që Trump do të rikthehet kaq fuqishëm ditën kur i humbi zgjedhjet nga Biden? Çfarë riktheu Trumpin? Politika jashtme, Biden, çfarë riktheu Trumpin në garë? Ja, e rikthej lufta, se lufta në Ukrainë. A, sa keq e humba në këtë moment sinjalin me Arbonën. Më thotë që e riktheu lufta, nëse mund ta nxjerrni nga dalja deri sa të rifiskohet sinjali. Kam përshtypjen që ishte duke thënë që fakt lufta në Ukrainë, meq kur humbi Biden, kur humbi Trump nga Joe Biden, bindja e të gjithëve ishte që Trump realisht do të shkojë drejt pensionimit, ishte në një situatë ku përfundoi edhe në akuza, shoi në polarizim të skajshëm shoqërinë amerikane sikur asnjëherë më parë, duke shkaktuar edhe trazira në US Capitol dhe mendoi që ai ishte fundi realisht i Donald Trump. U rikthye Arvona tash besoj që po të dëgjoj mirë, u rikthye për shkak të luftës në Ukrainë apo? Lufta në Ukrainë shkaktoi krizë ekonomike, inflacion të lartë. Pastaj demokratët hapën edhe kufinin. Jo që hapën kufinin. Edhe erdhi një fluks shumë i madh i emigrantëve dhe këto janë edhe pikat më të forta të Trumpit dhe këto e ndihmuan të rikthehet në skenën politike ka qenë por të rikthehet me pretendime për të kandiduar sërish. Dhe këto janë ato për cilat edhe rritën, sidomos lejo të përmend të këto vendet swing state, për shembull në Arizonë është 50%, 3 pikë është më tepër tash për tash në përsi për shkak se është kufiri dhe aty futën nga Meksika emigrantë dhe aty kemi ku Harris është në përsi me 1 pikë, kemi një votues arabo-amerikan të cilët, edhe pse nuk kanë qenë shumë të kënaqur me administratën Biden se si ka menaxhuar me luftën në Gaza, prapë ata e dinë që Trump ka një afërsi më të madhe me Netanyahu dhe nuk është se do të merrej apo ndoshta nuk do të ketë asnjë politikë të balancuar që ka provuar Biden dhe Harris ta bëjnë në raport me palestinezët, kështu që këtu kemi në afërsi Harris. Pra, në gjitha këto shtete, votuesi dallojnë për çka votojnë. Për shkak të siç thash, apo në Michigan, kështu që gjitha këto në Georgia në fakt. Arvona, se e di që këto statistika në fakt i ke dhënë gjatë ditës, po mundona me të marr opinion duke i ditur gjithë përvojën edhe me qenë pak më ndryshe. E kemi pa fushatën e parë të Trump në zgjedhjet e para kur i fitoi. Ka qenë bukur polarizues, realisht Make America Great Again ka qenë një prej fushatave të themi më polarizuese ndonjëherë të ndonjë kandidati në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kësaj herë të zhdukur më e butë fushata, më e pjekur e Trump. Apo na jemi mësu tash me Trumpin edhe po na duket më normale. Çu pak qasin, sidomos ta abortit për shembull, tash e ka ndryshuar, nuk është më ato qëndrimet shumë radikale që ka qenë në raport me abortin, kështu që edhe mënyra se si ka trajtuar gratë kur ka folur për to me nënçmim, u pa se ka pas reagim shumë të madh, sidomos gjenerata e re e kemi pa edhe protestat në këtë rast me për shkak të luftës në Gaza, gjithato i nisën nëpër universitete. Kështu që këta e kanë matë shumë mirë edhe bazën elektorale se ku është duhet dëmtuar, ku nuk është. Kështu që edhe ky kur thotë se unë do ta përfundoj thotë luftën në Ukrainë, si do ta përfundon? Në fakt ky ushqen bazën elektorale ti se ne nuk kemi më shpenzu më mjete atje se ne kemi mi kërku antarëve të tjerë NATO-s që të kontribuojnë financiarisht më tepër. Kështu e ngjall kë bazën e vet elektorale të cilët thirrën se shef Trumpi është duke menduar për neve dhe më tepër. Kështu që jam disa në fakt kur po i lexojmë tash ti numrat e votuesve të exit poll ku thotë vetëm 3% demokratëve votuesve demokratëve votuesve i ka jashtë vetëm 4% të
të republikanëve. Pra, ka njëherë ka një diskrepancë në... Sërishë kemi... Në diskursin politikë që mbërë. Rusia pastaj, u pa reagimet që dolen dhe edhe nga media që mbështesin demokrat për Elon Musk, dhe po ka kështë me Rusin, pastaj e pa se qëfar dodi me disa video që u fabrikua në Mosk, gjeja se po bëhet manipulime në Georgia, me disa fletëvotime që të demoralizohet. Po, e gjithë përshkak se me kaq afër me këto përqindje, çka është prit, dhe më thënë që këta kanë prit të ngrisin fakt përqindjen e tyre, është e votusi që nuk është i vendosër. Kështu që ajo ka bërë edhe kanë bërë përpjekje orët e fundit sot që të ftojnë më tepër votusin. E pa mirë po disa dhëna po dalin që edhe votusi pa vendosur ka prej tyre që kanë votuar për Trump. Kështu që shohim. Mirë, a ka arritur me i këthy Gen Z-n këtë gjeneratën e re Harris, Kamala? Harris po. Fakt ka punuar, kam përshtypjen gjithë fushatën ka punuar për këtë gjenerat apo? Gjenerat për çështjen e grave më tepër është kritikuar sot nga disa analistë se po është kyçe çështja e grave dhe ka marrë një mbështetje shumë të madhe të figurave politike siç është Taylor Swift dhe disa figura të tjera që kanë ndikim, dashë s'dashë, sidomos të gjeneratat e reja kanë ndikim. Kështu që mirë po në anën tjetër Trump më një herë shfrytëzoi gjeneratën e re mirë po meshkujt, sidomos të ri që ti rikthej nga vetvetja, sidomos ai luan shumë me kartën e çështës së ekonomisë, e tha ka premtuar që ka më vendos tarifa 20% në import dhe 60% në import nga Kina. Kështu që këto gjitha këto analiza, mirë po votuesi, nëse flet me ta, qoftë me republikan, ai thot un kam më votu Trumpin sepse nuk i duaj imigrantët ilegal, apo thot un kam më votu Harris për çështjet për demokraci apo për çështjet sociale, ekonomike, okay. Sociale, mirë po, është e pa drejtë sepse edhe në kohën e Bidenit në shumë bi 1 miliard ka paguar edhe borxhet e studentëve, ka rrit numrin e njerëzve 21 milion të njerëzve më tepër me sigurime shëndetësore, kështu që ka pasur edhe gjëra pozitive, të cilat normalisht tash nuk, sepse nuk është popullor. Exit poll kanë dhier shifra ku Biden aspak nuk është presidenti i dëshiruar. Në anën tjetër nga votuesit vetëm 7% janë entuziast, të kënaqur janë 19%, 43% pa kënaqur dhe të inatosur 29%. Tash nëse analizojmë këto përqindje, kaniherë nuk e din se çka po tregon. Kush e mundi Biden? Biologjia, se kur e ke parasysh, mbaj mend edhe unë ti, ka qenë një prej zëvendës presidentëve më popullor në kohën e Obama, si karizmatik, me humore, me gjithçka tjetër. Por si president? Po si president, së fundmi kur filloi me pas pak probleme për shkak të moshës dhe probleme shëndetësore, donatorët e demokratëve ata kërkuan brenda që me largu prej garës dhe me dal, ne pam sa shpejt dolën me nominimin për Kamala Harris. Mirë, po personalisht nuk kam pritur që aq shpejt ka më pas një entuziazëm aq të madh. Mbreda 24 orë, në momentin që ka dalë emri saj, janë mbledh $500 milion. Kështu që ka pas mbështetje edhe për figurave publike që në Amerikë krahasu me Evropë kanë ndikim të votuesi. Sepse në Evropë nuk është se shumë njerëz, domethënë VIP të Hollywoodit apo muzikës që kanë ndonjë, po këtu ka Taylor Swift ka ekstremisht ndikim shumë të madh te gjenerata e re. E vërtet është kjo, do të shëndrit për herë të parë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi pa kështu Eminem, ku ishin disa prej ka qenë Beyoncé, ka qenë Oprah Winfrey, e shumë të tjera që kanë mbështet realisht fushatën elektoralit të Kamala Harris. Ka ndodhur të kalumen për kësa ere pak më fëqishëm, më shumë emrat të sidomos ndaj Harris, po që doja të shtoja është që çështjet raciale dhe lëvizja Black Lives Matter, ka qenë Trump që ka kritiku këtë reformë policore, ndërka që Harris e ka mbështet. A mendon që kjo ka mujt me pas edhe në i farloj ndikimit e njerëzit me ngjyrë, nëse muna me i thonë kështu? Jo, unë mendoj që janë disa komponente kryesore, dhe me thënë, kur Trumpi mbështetit është kriza, dhe me thënë, tri të ke shkon të një mjek që është
65 vjeç dhe thotë jam ende duke pagu borxhin e shkollës. Domethënë nuk është e lehtë Amerikë si shtresë mesme apo ult. Po, si shtresë pasur dhe politikat fiskale të Trumpit gjithmonë kanë qenë më në favor të shtresës më të pasur. Kështu që për atë edhe kur u mor edhe Zëvendësi i Kamala Harris për Zëvendës president, erdhen disa figura që erdhen me një background të shtresës së mesme. Unë kam punu në McDonald's, unë kam bërë këtë punë në mënyrë që me pas me rrit pak masën e shtresës që është e vërtet që është duke ballafaqu me krizë shumë të madhe ekonomike në vitet e fundit. Kështu që, po, edhe votuesi me ngjyrë apo hispanik e po atë reagimin që doli pas ati komedianit kur e tha, e bërë një koment për Puerto Rican dhe me njëherë patëm figurat publike që kanë atë periardje që reaguan dhe dole në mbështetje të Harris. Mirë po, vota hispanike është po ashtu ndarë në Arizona ka hispanik të cilët votojnë pro Trumpit kundër fluksit të madh të imigrantëve. Thonë që është duke prirë në Virginia me dysë Trump, verifikoj e pak në Virginia. Po, në Virginia që është shumë fakt e rëndësishme nëse është duke prirë atje. Te Black Lives Matters, në fakt më duket që të dy kandidatët nuk është që kanë pasur ndonjë çështje kundër reformës apo jo. Që ta shpjegoj për audiencën tonë, Black Lives Matter është një lëvizje me që cila ka kërkuar një reform brenda policisë, ka njësur si revolte njerëzve me ngjyrë pas rastit kur kishte vdekur në fakt një qytetar i Minneapolis i veriut atje në gjatë një aksionit të arrestimit nga policia dhe lëvizja që ka shtrirë në gjithë shtetet bashkuara të Amerikës. Ka pasur shumë VIP që kanë por nuk kanë pas ndonjërin ka kandidatët që kanë qenë kundër realisht reformës. Apo ja Arbana ma konfirmo? Nuk ka pasur asë një kandidat që mbajt. Mirë po, u sot më kanë pytë se sa ka pasë ndikim edhe atentatet ndaj Trump. Nuk është se po analizot këtë pasë ndo një ndikim edhe qoftë në rritjen e popularitetit ti për shkak se me njëherë po vërtetohen, u vërtetu që ai person ka qenë me të meta, si qike, madje familja ti ka qenë republikane. Kështu që nuk është, edhe pse provohet normalisht që të shfrytëzohen gjitha këto, mirë jo, në vota nuk është se i ka ndikuar pozitivisht. Po, në fakt, për incidentin që po flasim në Minneapolis, ajo fakt ishte bukur rast. Ai ishte shumë i përfshir aty, një zi, një hispanik, një bar, një gjitha rasat në fakt, si ndodh zakonshëm. Mirë, Arbana, a ka vend më shqetësu kur po flasim po shkon Biden, a është reale frika e neve kosovarëve që po na humbin mish atje? Si është realisht? E kemi përcjell qysh pasuftës në Kosovë, domethënë, cila do administratë që ka qenë për neve, ne kemi pas një politik në mbështetjet tonë, kemi pas demokratët gjatë luftës, kur kemi shpallë pavarësinë kanë qenë republikanët, në kohën kur NATO kundërshtoi themelimin e ushtrisë ka qenë Trump. Kto mirë po të mos harrojmë që kemi pas ne lobus tonë të cilët kanë punu në drejtim. Çfarë dua të them është se tash janë duke ndryshu edhe njerëzit në përpozita, ata të cilat kanë lobu për neve, tash janë pensionu, ne duhet të fokusohemi dhe kushdo që djenë në shpinë e barë, ne duhet të hapim kanalet të reja të komunikimit, sepse Serbia nuk është duke ndalë. Dhe më thënë edhe pse e din që shqiptarët janë aleat, historik, prap ata janë duke provu që më shfrytëzu të gjitha rrugët diplomatike, kështu që edhe ne nuk duhet për shkak se janë duke u bërë shumë zhvillime globale, rritja e varfnis globale shkakton edhe destabilizime tjera, se çfarë po ndodh me glorjen globale, me tashti politikat edhe mbrenda Bankës Botërore dhe IMF-it kanë ndryshu, që Kosova nuk ka me mujtë me qenë shumë në një agend ku ka me pas fokus, atëherë duhet mbarët prej neve se si do të gjejmë mënyrën të forcojmë raportet tona dhe të mos jemi komat shumë të themi se ne jemi aleat, sepse gjendjat në rrafshin gjeopolitik po ndryshojnë, agenda po ndryshon, varësisht se çfarë po ndodh në mbar botën.
Qartë. Faleminderit shumë Arbana. E përjetova çdo sekond kësaj lidhje direkte. Falmirësisë së kaërshme edhe kolegialitetit të kaërshëm që kemi. Mirë që po u ritakuam në këtë dimension. Faleminderit shumë. E di që i ke edhe 100 lidhje tjera. Të drejtë për drejta nuk do të marr më shumë kohë. Ishte Arbana Xhara, një prej gazetarëve më në fakt